Marsi Koreshi nga Syri Televizion. Një ditë më parë, Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka dekretuar ligjin e Partisë Socialiste për ndryshimet në Komisionet Hetimore që në thelb nuk lejon, pra kufizon në kontrolin qeveritar nga opozita. Si një ish president, si vlersoni këtë dekret të kreut të shtetit në një kohë që pikërisht Komisionet Hetimore janë arsyeja e betejës së deputetëve të opozitës në parlament dhe së dyti, a keni një përgjigje për deklaratën e kryeministrit Edi Rama mbrëm, i cili pas akuzave të opozitës ndaj presidentit të Republikës ju atakoi duket drejt për drejt ju, duke thënë se koha kur presidenti udhëhiqte revolucion imagjinare dhe përdorte kushtetutën ka përfunduar. Faleminderit. Jemi në një situatë tërsisht reale dhe as pak imaginare, por të paralajmëruar prej kohësh nga ish presidenti i Republikës në atë të kapjes totale të shtetit dhe të zerimit të pavarësisë çdo institucioni të pavarur. Kemi përjetuar së bashku momente as pak imaginare, por tërsisht reale, pasojat e cilave po i vuam vendi sot dhe do t'i vuaj për një periudhë pa parashikueshme. Nuk ka qenë imaginar betimi tek notariat e lana i një kandidate për antare të gjykatës kushtetuese. Nuk ka qenë imaginar zgjedhja me 69 vota nën flakët e dymuesve të opozitës të prokurorit përgjithshëm nga 84 vota që e kishte kushtetuta e Republikës Shqipërisë. Nuk ka qenë imaginare gjithë kapja e sistemit të drejtësisë. Imaginare është vetëm inceneratori i Tiranës që nuk ekziston. Dhe ndërkohë që biznesi vazhdon. Lidhur me vendimin e presidentit të Republikës për konfirmimin e përmes dekretit të tij të ligjit për komisionet hetimore, nuk kam asnjë arsye që të flas si ish president, sepse çdo president ka të drejtën e tij dhe ka gjykimin e tij të pavarur për çdo çështje. Por është një fakt që një nga arsyet kryesore të kësaj krize madhore, ku ka hyrë politika shqiptare dhe funksionimi institucioneve dhe në rakt të parë i vetë kuvëndit si institucioni kryesor, është pikërisht të merri i Edi Ramës dhe i mazhorancës nga logaridhënia të cilën e garanton kushtetuta e Republikës Shqipërisë, të cilën e garantojnë dhe vendimet për këtë çështje të vetë gjykatës kushtetuese dhe të cilën tashmë pra këtë llogaridhënie e minon përfundimisht ky ligj i cili edhe njëherë tjetër tregon vendosmërinë e qeverisë për të patur vetëm një qëllim madhor, korrupsionin galopant. Dhe sigurisht që Partia e Lirisë është një parti e vendosur në të gjitha kauzat e opozitës për rivendosjen e normalitetit në kuvend për të tre ato çështje, të cilat tashmë dihen botërisht, ku njëra prej tyre është pikërisht edhe e drejta për të krijuar komisione të hetimore
dhe për të ushtruar të gjithë autoritetin që kushtetuta i ka dhënë kuvendit për të kontrolluar qeverinë.